Situata emergjente e zjarëve, ambasadorja Kim ndërpret pushimet dhe bën lëvizjen e menjëhershme. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, Yuri Kim, është takuar në Pashaliman së bashku me ekspertët e USAID-it dhe emergjencës së mbrojtjes civile. Lajmi është konfirmuar nga Agjencia e Mbrojtjes Civile, të cilët me anë të një postimi në rrjetet sociale shkruajnë se të pranishëm në takim kanë qenë edhe ministri Niko Peleshi, kreu i emergjencave Haki Çako dhe titular të lartë nga strukturat vendore. Takimi është zhvilluar në kuadër të mbështetjes teknike që po jep ekipi USAID në këto ditë ku vendi është duke përballur me vatra të shumta zjarresh të shtrira në të gjithë territorin. Njoftimi i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile. Sot në Pashaliman, ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, shkëlqejësia e saj zonja Yuri Kim, së bashku me ekspertët nga USAID dhe përfaqësues të lartë nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zhvilluan një takim me ministrin e mbrojtjes zotin Niko Peleshi, drejtorin e përgjithshëm të AKMC, zotin Haki Çako dhe titular të tjerë të lartë nga strukturat vendore. Takimi u zhvillua për të diskutuar rreth mbështetjes teknike që po jep ekipi USAID këto ditë në lidhje me zjarret.